Imbrama shikues të nderuar të ne po e hapim debatin fakt për sonte dhe do të jetë një intervistë në fakt me ministrin e mjedisit dhe planifikimit hapsinor e infrastrukturës zotin Libor Aliu, të cilin e kemi në studio. Zotin Aliu, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Zotin Aliu, sigurisht do të flasim shumë për dikasterin tuaj, por duke u nisur nga ditën cilën fakt jemi këtu në studio, është 25 maj mes 19 dhe 24 majt, kujtojmë masakrën e Dubravës atje ku vran së paku 117 persona, një ndër masakrat më të mëdha në vendin tonë gjatë luftës së fundit, por edhe sigurisht një ndër masakrat ku mund drejtohet më së lehti gishti. Çka do doja të flisja me ju është një pak përjetim, sigurisht se nuk mund të flitet gjatë një ore ose pak më shumë se një ore, sa gjatë debati, gjithë ajo çfarë është përjetuar për ato 4 ditë. Por si e kujtoni atë moment, sfidat, vështërsitë, ka qenë vështirë të qëndroni të mbyllur, të pambrojtur, të sulmuar nga atëherë ai shtet që do duhej t'ju mbronte? Masakra e Dubravës është një ndër masakrat më të rënda që ka ndodhur në Kosovë. Natyrisht mizori ka pasur gjithandej dhe tmerret ndaj fëmijëve dhe personave të parë matosur e të moshuar në gjithë Kosovën ka ndodhur dhe janë tmerre që në këtë rast kemi pasur bëjmë kryesisht me persona të rritur më shumë, por është të mërshme për ka mënyra se si është realizu, pra personat e burgosun të cilët bin krye këput në përgjësi të shtetit. Pra është masakra për cilin ato që ata të ju mund të drejtohet sakt gjishti ka shteti. Ka qenë një skenar i mirë organizuar atëherë duke filluar nga 5 djetori kur fillojnë nëmbushe, në fakt, burgu i Dubravës me të burgosun nga gjithanët. Ne kemi qenë të burgosur në Mitrovicën e Sremit, një grup i të burgosurve politik, që jemi transferu në burgën e Mitrovicës e Sremit në emën të sigurisë aso kohë. Pra, ministri i drejtësisë e Sërbisë aso kohë, në ka transferu neve nga burgu i Dubravës në Mitrovicën e Sremit me arsyetimin për çështjet të sigurisë. Dhe kjo ka qenë fillimi i vitit 98, respektivisht fundi i prillit, fillimi i majit. Dhe pastaj, i poj njëti ministër e urdhëran transferimin u këthy në burgun e Dubravës në periudën më të fështirë për s'ka aspekti sigurisë, pra në periudën e bombardimeve. Dhe ne aty jemi grumbullu nga të gjitha burgjët pasaj. Kemi onë nga Mitrovica e Sremit, ka nërë burgosën nga Nishit. Dhe gjithë qëllim ka qenë krijoj një loj graske edhe për NATO në fakt? Jemi transferu në për burgun e Nishit, kemi përjetu të merët e torturave në burgun e Nishit aty për 3 ditë resht, të gjithë burgosën që kemi qenë. Prej aty pastaj jemi dërgu në Mitrovicën e Sremit, në burgun e Dubravës, nga aty në burgun e Dubravës ka pasur të burgosur tjerë, ka qenë pavioni C, në të cilin, apo pavioni 5, sot, që është në burgun e Dubravës, e cili ka qenë të imbushme të burgosun politik, ka pasur të burgosun për veprat të tjera, të cilë kam punu në kuzhine, dhe nga ata të ardhë që filloj kjo procesi transferit, ishim grupi partë. Pas nesh, pas taj fillun të vinë edhe grupe të tjera, nga burgjit tjera, dhe kësisoj grumbullun të gjithë. Me neve ka qenë edhe profesor Ukshin Hoti, me cilin kemi qenë bashkë edhe në Mitrovicën e Sremit, edhe në Nishë, edhe në Dubravë pasaj. Ajo që ka e bënd të veçantë, masakrën është përveç që kemi qenë në dorën e shtetit, si persona të armatosur, të pa armatosur. Pa mbrojtur e të pa armatosur, sigurisht. Ne jemi ftu nga ona e organeve të burgut, pikrisht të ajo kula e vërëtimit ku jemi duke e po, nga ajo kul, nga ajo njëra dritarë, nga dritarëja në onën e djathar që përshojmë, ka dollë njëri nga gardianë, me gardianë të tjerë prapa, dhe ka thonë që duhet të reshtoni pranë murit, përshka këse do t'ju bëjnë në mrim, sepse do të shkoni në, do të transferoni në burgun e Nisht. Dhe ndodhe kjo rështim i të burgosënve. Pasat i rështimit filloj të zbrazët mbi gjithë ata të burgosën. Shtije me armë zjarë, sigurisht. Bomba dore, armë tjera që kam pasë që shpërthejnë, po flasë të nivellit të personal që mund t'i mbajnë dorë, ka pasë një vrim aty të kjo muri, pikrisht taj 15-shi,
pak më poshtë kufshitaj numri 15 ka qenë një vrim e cila është shkaktuar nga bombardimi NATO-s. Nga jo vrima ka hedh është ka qenë gryka tyta mitraloze për ka është gjujt. Nga përtej murit janë hedh bombat e dorës, nga dritaret aty dhe nga kulla tjera ka filluar të gjujt me armë automatike dhe mitraloz drejt të gjithëve. Pra ajo çka është e veçantë është e para. Jemi grumbulluar aty pa ndonjë selektim, pa dallim. Pa dallim. Fakt, selektimi ishte bërë më herët duke u larguar qytetarët serb të komunitetit të tjera nga Burgos. Të burgosurit serb ishin larguar më herët, tash kishin mbetur vetëm ne shqiptarët, pa dallim veprash, pa dallim a janë të denuar apo janë të në akt akuz. Apo janë vetëm thjesht pengje të marrën sikur shka qenë grupi Gjakovës. Po, kanë ndodhur atë. Dhe të gjithë këta janë grumbulluar dhe është gjujt mbi të gjithë. Pra nuk ka pas ndonjë selektim specifik. Pra jemi grumbulluar dhe është gjujt mbi të gjithë. Ky fakt që është gjujt mbi të gjithë, pa ndonjë dallim, pa ndonjë arsye të veçantë, pa ndonjë pretekst fare, tregon që qëllimi ka qenë zhdukja e të gjithëve. Ata kanë gjujt mbi të gjithë dhe kanë synuar me navrat të gjithëve. Tash tjetër që s'kan mujt me navrat të gjithëve. Pra nga ata 960 që përmendën dikun rreth rrafër 1000 të burgosur që kanë qenë aty, kanë arrit të shpëtojnë të gjithë posa të 117-ve që jenë vra. Edhe disa që jenë vra nga bombardimit e natë. Është një rëfim, pra. Zoti Minister, që ka qërkullu është një imbjetuar e krem kastrati që fletë për një vepër altruiste prej anësuaj. Fakt, nëse mund të kujtosh atë moment, të ndash me neve? Po, e kam lezu që e ka qitë gazetari Arsim Lani. Po. Duvëtëm t'ju përkujtaj në burgjet e Serbisë, të burgosunit politikë shqiptarë, kam pas një qëndres të jarë zakonshme. Jo vetëm këto vitet e luftës, po flasë për gjatë gjithë viteve në nënpushtimin e Jugoslave sërbë, sa kemi qenë. Pra, burgosunit shqiptarë kam pas një moral lartë. Dhe brenda burgut, pavarësisht terrorit e torturave e gjendjes rëziku që është, një anë e bukur e gjithë kësaj anë është dashuria dhe solidariteti që ndonë mes burgosunve. Kjo e rritë moralin, pra, se do mos kur ki një qëllim, ki ideal. Dhe shqiptarët në ish Jugoslavi kanë qenë populli më rebel. Së shpajtu kur, prej 1912-ës, dhe 99-ën, pavarësisht a ka qeni varfër, a ka qeni pa armatosën, a ka qeni pa shkollum, a ka qeni pa organizum, s'ka pas as ushtri, nërso në tjetër ke pas Sërbini, cila i ka pas, ka dalë aleate e forcave fituse mas luftës parë botnore, me ushtri moderne, me universitet, me inteligencë, me të gjitha ato mekanizmat e saj ka përdor kundrej shqiptarve, edhe pas gati 100 vjetëve na prapa ty. Ata kanë bo përpjekit na shfarosin të gjithve, por ne kemi prapa ty. Pra, kjo të regon që shqiptarët kanë pas një moral të lartë dhe një aftësit modë të rezistencës karshi Sërbisë. Sion pajtu asë njëherë. Pra, nëse popit në botë, shpesher popit e shtypën, pajtohen me fatin që e kanë. Dhe përpiqen disi me mbjetu, shqiptarët kanë qenë popull rezistent që kanë rezistu ose jemi të lirë. Si ndodhi ai moment altruist, në fakt është e përshkruar pak a shumë situatën aty. Edhe solidaritetin mes burgosunve është reciproke. Sikur unë ndaj një të burgosunve ndjej solidaritetin një të burgosunve tjetër. Për me përshkru ka qenë një rast kur ai ka qenë në këtë rështimin në rështin e parë dhe ishit. Po du me hynë atë holësi. Faktun do doja, përshka me gjithë modestin kjo do t'i mbetët e arkivë. Ky ka qenë një moment kër ne kemi qenë në Bodrumin, pra pas vrasës që thamë të kjoj muri, edhe jemi tërheq nga kjoj pozicion, shumë për i shokëve ta një vrakan betë aty, një pjesën plagosin tërheq pas taj. Kemi arrit në pjesën ndryshme të burgut më shpërnda, unë kom shku të kuzhina, aty ka qenë një rëzik tjetër, për me kalun anën tjetër, është me kalun mes të dy kulave kështu që janë përbal njëna tjetërës, në mes, nga cilët është gjujtë non-stop, në atë hapsiren që shi, ti duj me vrapu, me dalë në anën tjetër, në përmes aty në plumbave, dhe pas taj me dalë të kuzhina, ku prapë e kishëm një kul kësisoj përbal, nga cilët gjuhi drejt nesh, deri sa arritëm shumë vriteshin, arritëm më fut në kuzhin, në podrumi në kuzhin, dhe atë kemi qenë shumë burgosëm, shokë, që kemi qenë bashka me Trovisën e Sërime, të kemi qenë edhe me burgosën tjera, edhe me shokën tim, e krem kastratin. Ta shush kryetar i Malishivës, me e kremin kemi qenë bashk nga Mitrovica
nga burgu i Dubravës në vitin 98. Kemi transferu bashk në Mitrovicën e Sremit, kemi përjetu torturat në vetmi në Mitrovicën e Sremit, kemi qenë në izolim gjatë bashkat tje, pas taj kemi qenë në dhomë më të madhe, ku kemi qenë bashkë me të burgosun e tjerë, bashku ashtu, ma vonë, në ka nërë të burgosun shokë tonë, ndërta dhe profesor Ukshin Hoti, pra, kryohet një lidhje emocionalin me shokëve që është reciproke. Qka me ndut në të rast? Kur kemi dalë prej kuzhinës, pra, pasi që, si me thonë, u futën forcat brenda, se fillimisht kanë gjujtë nga jashtë, me datën, kjo ka qenë data 22, me datën 23, më njësën datës 23, ata u futën brenda. Tash, disa ishin të fshehur në përpuseta, në përshakta, disa ishin në përbodrumet e objekteve tjera, të zonë pjesa të atërit. Ne kemi qenë në bodrumin e kuzhinës, ku fillun të hedhin bomba, granata dore nga dritaret brenda në dhoma, dhe fillun të dalin të burgosunit. Dhe kur dalim tash nga situata ta, në qitin dhe në arrështonin para tyne. Unë kemi qenë bashkë me kujtojt edhe Aslan Selimi edhe të burgosunit, tjera dhe kemi qenë me Krem Kastratin, cilin kom një respekt tjerë zakonisht të malë. A i kishte dy fmi, në më fmi i dytë i kishte linë gjatë kosa kishte qenë në burg. Pro lidhja, afërsia me të ka qenë kështu në baset qesë, shumë lazërore. Edhe ka qenë një moment kur tash ne ishim të rështun para atyre, ata i kishin armët e drejtu me drejtë nesh. Ka qenë moment që vije që ti e ndjen dashuria për shokën ka njerët e kalon edhe vetën të ndë. Kjo është e përgjithshme edhe reciproke e të gjithve, nuk është, nuk ndodhë vetëm, është e përgjithshme aty, po du të këthem, nuk është rast i veçantë kjo, pro kjo në basë është pjesa ma e veçantë e luftë që du të përmendet. Nusë harrojmë që lufta nuk i ka vetëm pjesën e guximit dhe të dhunës, pa e ka pjesën tjetër ma të rëndësishme, e ka dashurin që linë mes solidaritetin mes. Dhe pas ati momentin fakt, sidomos në luftra që qitimtare. Me përmbyll këtë farë rëfimin për... Ushtrit kundërshtare, jenë të organizume, jenë profesionale, kanë ushtri, jenë stërvitën, të popujt të cilët kundërvihen, nuk jenë ushtarë profesional, jenë bujqë, poet, student, njërës të revoltuar. Të cilë fillojnë me mësu përdorimin e armës në luftë e sipër. Që ka ndodhe pas ati rështimi, zëtë Jaliu, në fakt? Pas ati rështimi, ne kemi mbajt ashtu për një ko, pre aty mi transferu në objektin e salës sporteve, prap kemi pritje, kemi qenë të ngohën pritje që po fillon, si më thonë, një pushkatim, pro në gjithdo moment, sepse ajo të ndodhe deri pak minuta për para. Deri pak minuta për para, aty vriteshin të bëllu. Po për njerë si duke ta ka qenë urdhër që aty të ndalohet ekzekutimi. Dhe aty ndaloj ekzekutimi, pastaj aty në atë salë në kishim të shumë të plagosur, të si të shenë gjendje të rëndë, pastaj fillum të shkojmë asasojmë njerë të kërkojmë të plagosur që kishin betë në për botrumet, ku të vrarët me ipë, po ishë kujtot një ndër situatat ma të ma që e kam në kujtes është kur jenë fut në bodrumin e teatrit, është pjesa e shpia kulturës, apo si e thonë, në bodrumet e ti, ta shenë mduko të sistemet e ngrohjes atje, së ka pasra me punu më ndej në burgën e Dubravës, kështu si inxinjer. Dhe aty, në të hapsin kështë të vrarë që ishin fut forësa sërbë dhe kështin vrarë të brenda në bodrum. Në mesin e të vrarve ishte një që kështë mbjetu, që kështë shpëtu. Dhe ishte i bashkë me kufomat, që dhe është udesh të tërhiqnim atë, unë beta dheri sa u futëm me një shok, Bilbil Durakun nga Prizreni, u futëm aty brenda, kishim i den që ta shtë tërhiqnim, po nuk kishim si me tërhiqnim, a i doli ta marrë një batanije, që ta qesim batanije të nëzirem. Dhe në pasaj mbeta disa qasë, i që se pakersira të brenda. Dhe me gjitha ato trupat e shokëve dhramë aty,
ku një pjesë e madhe ty në kishte sytë hapun akoma. Dhe përpiqesha që e krijon përshtypjen që mos ha mos qenë ka gjallë edhe ky. Dhe shkon i afrohesh apo përpiqesh me dhe kupton që kanë vdekur, jo te njëri, jo te tjetri. Ai i mbjetumi që ka qenë aty në atë rast, atë kemi nxjerr pastaj jashtë. Kemi menduar që mos nuk po arrim me mbjetu plagëve. Ka shpëtu, e kemi dërgu të plagosën të është transferu në spital dhe pastaj është mbyt në spital nga ona e fushës. Shumë rast në fakt ka pas në primit të tila. është mbyt pastaj dhe është varros në Prishtin. Pra është i rasti i vetëm që është varros në Prishtin pasi është mbyt në spital. Po mbesim gjatë të kjo pjesë kemi qka të flasim shumë për ministrin. Kemi një inicimi i deputetit Enver Dugolli që kjo e rast të ngritët në gjykatën speciale. Qka nëse nuk merret parasysh asgjë nga gjykata speciale. Tash edhe pas qerek shekullin nuk ka asnjë të dënuar për këtë rast. Dihet kush ka punu, dihet kush ka qenë në krye të detyrës, dihet kush ka dhënë komanda. Edhe në këtë studio janë përmendur emrat e njerëzve përgjegjës. Hierarkia është shumë e qartë, pra prej ministrisë drejtësisë deri te drejtori burgu, deri te komandanti burgu, deri te gardianët përgjegjës që kanë qenë edhe në përgjegjës të pavionit, edhe gardianët që kanë qenë të përfshirë në këpun, edhe të burgosurit, ma dje, se ka pas të burgosurit të sërbë të cilët, pas që janë largu, janë dagat burgosurit shtori në armatos, dhe jëmë këthuj kanë marë pjesë në masakrë. Tash, faktet janë, dëshmitarët janë. Dëshmitarët të cilët, pra nga 1960, pas 1917-ve të gjithë të tjerët janë dëshmitarë potencial. Të gjithë janë një pjesë e madhe të një të burgosur politik të cilë të mund t'japin dëshmi shumë të sakta dhe shumë... A dështoj shteti i Kosovës, jo kjo qeveri, po gjithë shteti i Kosovës me këtë rast, se nëse në fakt në drejtësia ndërkombëtare nuk ndërmori asgjë, e kemi ligje... Dëshmi ka pas... Ligjin mëngjes, dërimi mëngjes ose diçka t'ilë. Dëshmi ka pas edhe në prokurorin e Hagës, aso kohë, pra dëshmi të burgosunve. Haga nuk është marrë me këtë rast, pra nuk ka shty tuti atë rast. Base, ne është dashtë të bëjmë më shumë, por tash e kemi rastin nga inicimi që është i rëndësishëm, pra të burgosën tjerë kanë inicu pa di në gjykatën e pejës, ka pas levisje, por shpesojmë që tani me këtë nismë të deputetit e Enver Dugolli, shoku tonë, me cilin kemi qenë bashkë në burgë, pra gjithë këtë proces që e përshkrujta, ka pas burgosën tjerë, ka pashtu kemi qenë me Enver Dugolli nga dita e parë kër jemi arrestu, deri në ditën e fundit që jemi lidhur, kemi qenë bashkë kudo. Dhe mendoj që është nismë dhe ka gatishmëri nga të gjithë të burgosën që t'japin dëshmitë të tyre, mendoj që gjykata speciale nuk mund të mos veproj, për shkak se mënyrën e reagimit kërshi të paditurve tanë që i kemi mënyrën se si ata sot e elë, i le hapsiren që dhe me dojë mos në e duhet të... Zotë Jaliu, me gjithat, që ka nëse nuk reagon, cilë është plani? Fakt si burgosur, a do të si imbjetuar në fakt në... Po ne nuk mund të bëjmë diçka më tepër se sa të ngrisim zërin dhe të organizohemi në mënyrën, të përpilojmë padijet, të bëjmë ato publike, të sensibilizojmë maksimalisht, pra atë mund të bëjmë. Dhe atë të ta bëjmë. Është mirë që në burgën e Dubravës është ndërtu monumenti, është mirë që në këtë bukë tash vit për vit përkujtohet, dhe vit për vit sarë shkojmë, dhe janë përvitorët e vazhdushmë të gjitha masakra më kësu që ne përkujtojnë, që sot, që të mos e harrojmë tjeshtë, në ditën cilën jemi sot, kemi arritë falë sakrificës së dëshmorëve të viktimeve që i kemi pas, dhe se duhet ta dim që duhet kemi një shtetë të fortë i cili ka me pas një ushtri dhe një popull të organizum i cili nuk lejon ma të ndodhë në të ardhme. Nëse drejtësia ndërkombëtare nuk ka me reagu, atër është mesazh i qartë për ne që ne duhet të kthehemi ka forca tona. Ne duhet të kthehemi ka forca tona. Nëse bashkia ndërkombëtare ne kanë ndihmu shumë në shlirimin e vendit tonë, pra me bombardimet, me mbështetje që nga ka dhonë pas luftës, me mbështetje që nga epe dhe sot,
një pjesë e punëve mbesin detyrat tona. Ne duhet të bëhemi zot të vetvetes, ta mbrojmë veten ton dhe të dim që kemi një armik që ka pretendime dhe vazhdon të mos shpreh asnjë pendesë për atë që ka ndodhur dhe vazhdon të shpreh edhe gatishmërinë që të kthehet prapë në Kosovë. Prandaj e jona është kështu qysh kemi qenë të gatshëm për herë me rezistu dhe me kundërvu Serbisë gjenerat pas gjenerate, do të jemi të gatshëm edhe të kundërvijemi nëse do të ketë në një përpjekje të tillë. Prandaj duhet të mendojmë gjithmonë që ne e kemi Serbinë, fqinjin ton agresiv dhe armisor ndaj nesh, dhe i cili është i gatshëm dhe planifikon kurdoherë që të kthehet. Dhe jona është pra, ne për herë duhet ta kemi këtë në mendje, dhe gjeneratave që vijnë duhet t'u afusim gjithmonë këtë në mendje që duhet të jenë gati, të kemi ushtri gati, të kemi njerëz të mobilizuar gati që kurdoherë që kërkon nevoja duhet jemi të gatshëm të luftojmë. Po, kjo është fati ynë. Pra, nuk kemi ty e tu jetojmë në Ballkan dhe kemi fqinj serbët të cilët kanë bërë masakra, shtetin e Serbisë po flas. Shtetin e Serbisë nuk duhet të përgjithsojmë gjithë popullin, të cilët sot ende akoma nuk kanë shprehur ndonjë pendezë, nuk kanë dhe akoma vazhdojnë të shprehin të njëjtat qëndrime që kanë pasur të kaluar. Ministër, po kthehemi tash pikërisht te punat që na mbetet ta kryejmë brenda, sigurisht ndër punët ose ndër ministrit me më së shumti kompetenca, ndër ministrit më të zgjeruara, sidomos pas fuzionimit në një ministri asaj të mjedisit dhe planifikimit hapsinor me atë infrastrukturës, ke mjaft punë para vetes. Shumë çështje dhe pikpyetje të qytetarëve do të ngrisim tash se tutje. Po flasim për infrastrukturën, po e nisim me autostradën e Gjilanit. Konkretisht një përgjigje, ministri vazhdoi ta shfrytëzoi rrugën magjistrale, mbetet ndër rrugën ndoshta më të vështirë të shkosh deri në Gjilan ose Kamenic. Kjo autostradë lidh këtë arterin e autostradave edhe deri në Dhjetë të Bardhë. Konkretisht kur mund të presim që të funksionalizohet autostrada? Punët në gjitha projektet infrastrukturore, po flasim sidomos për ato projekte cilat i kemi trashëgu, kam pas probleme të lashat shumëta, me cilat jemi dashur një për një të miremi me zgjidhjen e tyre. Një ndër problemet kryesore janë shpronësimet. Problemet tjera janë projekti me mangësi dhe situatat e paparashikueshme si pasojë e projekteve jo të plota. Cilat mangësi gjetët të autostrada e Gjilanit, nëse flasim detajisht? Çështjet e shpronësimeve kanë qenë, çështjet kryesore kanë qenë çështjet e shpronësimeve, të cilat janë zgjidhur. Gjatë periudhës së vitit 2022, pra vitit kaluam, kemi pasur telashe të tjera që kanë qenë si pasojë e luftës të në Ukrainë, pra agresionit rus. Po inflacioni ishte ushton shumë herë, inflacioni, rritja e çmimeve, kriza përgjithësisht gjithë kudo, e cila na ka përfshirë edhe neve, dhe e cila ka pas ndikim të madh në projektet tona. Po të mos kishte qenë fundi gjysma dytë e vitit që shkoi, unë mendoj që viti i kaluar do të ishte një vit që arriti disi me nxjerr, themi, një stagnim të madh të punës që kemi pas në vitin 2022. Dhe për me kriju kushtet që në këtë vit, në vitin 2023 të vazhdojmë tash intensivisht me punën që jemi duke vazhduar, e në këtë rast tek autostrada e Gjilanit jemi duke u marrë me secilin lot veç e veç, disa kanë probleme më të mëdha, disa kanë probleme më të vogla, por jemi duke bërë përpjekje që e gjithë puna në autostradë të arritë të përmbyllet këtë vit. Pra, fundi i këtij vitit të jetë vit i përmbylljes së projektit të autostradës së Gjilanit, që është do të thotë në fund vitit, fund këtij viti, fund të vitit 2023, po, të finalizohet dhe të lëshohet në punë. Në mënyrë që pastaj menjëherë në vitin që vije të fillojmë me projektin që ka të bëjë me vazhdimin e autostradës deri te Dheu i Bardhë. Por nuk ka kuptim që autostrada e Gjilanit të përfundojë vetëm deri në Bresaq, po duhet të shkojë më tutje deri tek Dheu i Bardhë, jemi duke punuar në projektin tash. Pra, ne mendojmë që përfundimin jemi duke punuar intensivisht, po them ka të lashe të vazhdueshme, gjithmonë situata të paparashikueshme na dalin edhe në kuptimin e menaxhimit të brendshëm edhe në çështjet e marrëdhënieve specifike në secilin lot me kompanitë dhe me menaxherët që janë. Kemi përgjigje serioze dhe pozitive nga ana edhe e operatorëve, edhe nga struktura e menaxhimentit brenda ministrisë.
Dhe unë jam në optimist që do të kemi progres serios dhe përfundim të autostradës fakt, në fund të vitit. Fakt, deri në kufi, cili është planin këtë rast, deri në 10 të bardhë? Na planifikojmë që në vitin që vije, në pranver të vitit që vije, pra për vitin që vije ne i mendojmë dy projekte të rëndësishme vazhdimin e tyre. E para, vazhdimi i kësaj autostrade deri tek dhe i bord. Pra me hap tenderin. Të mbyllet brenda një viti, thoni, apo jo, të nisim? Jo, nuk përmbyllet brenda një viti. Të filloj, të përmbyllet kjo pjesa ku, që i kemi tash, të përmbyllet. Të mos harrojmë, për projekte të cilat i kemi trashëgu me këto telashe, jemi duke punu për me zgjidhë. Çfarë telashe, ministër? Po ato që i përmenda, që i thash me shpronësime me organizime projekte në kretë. Për projekte të cilat i kemi tash në të rejat, edhe laboratet e shpronësimit, nuk fillojmë asnjë projekt, pa pas projekt, të detajzum, pa pas, mbi këqyre qoftë në projekt, qoftë organizime mbi këqyre të jashme të punve, pa pas shpronësim të plot të gjithë projektet. S'mundemi me fillu një projekt me kaq rreziqe shumë ta, të cilat pasaj të cesin në situatat pa parashikueshme. Prandaj, ajo që ka kemi bo gjatë saj kohë është, me kriju mekanizma që mos na përsëritën situatat të tila që fare kemi pas. Ta kam të qartë, në fakt, ministër, në fakt, autostrada e Gjilanit brenda këti vitit, a do të funksionalizohet deri në një pikë caktuar? Deri në pikën ku është projekti, pra deri në pikën e Bresalës, ku është atë të fakt, do të funksionalizohet kjo. Po. Pastaj, pranvera e vitit që vije, është hapja e tenderës. Apo ta kryjmë këtë autostrad, në pranverën e vitit që vije, ne planifikojmë që të fillojmë autostradën deri tek Dheu i Bardh. Këto janë projektet të cilat ne mund të bëjmë për zonën që e përshinë, Komunë e Gjilanit, Komunë e Kamenicës dhe në Maravën, tu punu tash në projektet prapë që i kemi të trashëgume, që presim që ta fillojmë sa ma shpejt asfaltimin e rrugës nga Gjilani në drejtim të Përlepnicës, pra në drejtim të Bujanovës deri në Përlepnicë, e që besoj që jemi në fazë finale të përgatitjeve për asfaltim. Kur do të asfaltojmë, a do tjetë ajo javën që vije, a do tjetë këtë javë nesë mbeti edhe e premtja, tash mbeti të shohim, a do të apim nesër, pra, a do tjetë javën që vije, mbeti të shohim. S'mund të e këtu premtimin, por që këto dit nga përgjigje që i kam, është që këto dit ne do të asfaltojmë pjesën nga Gjilani deri tek Përlepnica. Hyra në Përlepnicë. Dhe në hyra në Përlepnicë. Po. Mos harrojmë që këtu kemi pas probleme me të reshura shumë gjatë këti fillim vitit. Por nuk po flasë për periudën e dhe. Këto e kam pengu fakt intensitetin e punës. Këto kanë qenë tash arsyja që gjdo herësar kemi pas në mund qështje e të reshura kanë qenë arsyja e zvarritjeve të deritaneshme. Uroj që ose nesër, ose javës fillimit, javës tjetër, të jem në Gjilan duke po duke asfaltu të jatë. Pjesa tjetër, projekti tjetër për Gjilan, tash mos i përmore për Gjilanin, është pjesa nga Gjilanin në drejtim të Klokotit. Tash projekt... Preferizojt Klokotit, pa e dalja. Dalja në... Ajo është një projekt me telashe nga me fond të IBRD-s, ka një mekanizm të veçant të menagjimit të ti. E kemi reorganizu krejt menagjimin e këtyne projekteve, dhe presim rezultat që në fund të majit, fillimi që shorë të filloj të zgjidhën problemet, esenciali aty që janë asfaltimet në pjesët ku aty duhet me ndërprej trafiku në të dyja drejtimit. Pro, për këtë qështje, jemi dituru të miremi në baza ditore. A ka telashe? Ka telashe akoma shumë. Ministër, kemi edhe rrugë të tjera, folëm për Gjilanin. Flasim për Gjilanin. Kalojmë të Prodhujeva, një projekt që është premtu për... Ma shumë se sa. Kaqë si që mund të them, nuk do të mund të bëjmë në Gjilan. Qka do të bëjmë tjetër në Gjilan? Do të jenë fusha tjera. Jemi të rrugët, duhet të flasë edhe për rrugë të tjera, në faktë dhe qytetarë të tjerë, Prodhujeva, po ashtu është në pritje gjatë, është premtu, keni thënë se besoni që gjatë kësaj pranvere do të nisim punimet. Ku është çështja e rrugës për në Prodhujeva? Jemi në fazën e vlerësimit të ofertave, para se të vi, i ku marrë të gjitha këto informacion, jemi në fazën e vlerësimit të ofertave dhe unë presim shpallin e fituzve shumë shpejtë. Në i parashikim rreth kryrës e punimeve, se qytetarë në fakt, ju interesojnë këtu. Vetëm presim përgjigjen nga OSHP-ja. Tek ne është një faktor i paparashikueshëm, pro saher të kemi një të nërgjën faktor të tjerë, të se nuk varëm vetëm nga ne, pro ne mund të procedojmë në prokurim.
Po është autoriteti tjetër që është OSHP-ja. OSHP-ja. Në fakt edhe tash janë gjetë disa defekte prej anës, në fakt, pushtetit aktual në raport me OSHP-n. Nuk duhet të hyjë të as të gjykojës të parajgjykojmë. Kemi pas telashe tek projektet e mirëmbajtjes, për shumë prej projekteve nuk kanë mund të nënshkruan kontratat për shkak të OSHP-s, presim që të rruga Podujevës të kryet. Njëjtë, në situatë paralele, po thuj vetëm me themi me disa, me pak dit, mrapa në faza është pjesa e është në fazë të trajtimit në prokurim, është pjesa nga Kieva deri në Dolz. Bëhet fjalë për dy lote, në lotën e parë kemi pas ankesat e banorëve. Banorëve që të kemi marrë sërish dhe kemi adresu tash. Po shpresoj Kiev Zahaç, në fakt, që ato kanë qenë kryesisht në fakt problemet që i bie, kanë pas me devijimin e trasës. Në vitin që vije, ju përmendët Kiev Zahaç, fillimisht e kemi pjesën nga Kieva deri në Dolz, po, dy lote, dhe pastaj, në vitin që vije, pra, dy projekte që i përmenda për vitin që vije që i presim të fillojmë procedurat e prokurimit, janë nga Dolci deri në Zahaç dhe nga Bresalci, nga Gjilani në Dhejun e Bardhë. Po, këtë janë dy projekte për vitin që vije. Ndërsa për Podujevën, nuk është që folën dhe i detaj, minister, cilat janë parashikimet, sigurisht se gjithçka shkon si pas... Jo, nuk presim që do të ketë ndonjë zvarritje të stërmojë, se janë alla fatet. Presim që shpalla fituzve të bëhet tani, brenda majit, që do më thonë brenda javës, sepse me qenë se nuk mund të hynë në detajet e kësaj kur bëtë kjo, kur bëtë e, po të informohem, unë presë që java në cilën jemi, eventualisht java që vjenë, që i bjenë brenda majtë, të hapen ofertat dhe pastaj të pritet faza e ankesave, e përgjigjet nga OSHP-ja dhe të vazhdojt me nëshkrim të kontratës. Sa po të nëshkrujt kontratës, do të fillojnë edhe punimet të ajo pjesë. Njëjtë edhe të pjesa e nga Kieva deri në Dolz. Telenovel në vetë është rruga për Mitrovicë. Edhe aty na duhet një përgjigje, ministër. Rruga për Mitrovicë... A është regulua çështja e shpronësimeve? Rruga për Mitrovicë është regulu çështja e shpronësimeve. Ka pa disa probleme serioze. Kjo është tash me fond, nga fondi Arab, dhe ka mekanizm të veçant të realizimit të projektet. Është me njësin e implementimit të projektet, e cilja është duke u marë, nga autoriteti, nga fondi, kanë qenë edhe vërejtje dhe është bo auditim, e cilja auditim ka pas për rezultat ndërprerjen e kontratës edhe të kompanisë mbikëqyrëse, edhe të kompanisë së kontraktorit. Jemi në fazën e prokurimit të dyjave, pra, kjo e mbikëqyrjes është bërë tashmë, presim që në brenda qeshorit të filloj procedura, të marim për përgjigjet për mbikëqyrjen, dhe brenda qeshorit të fillojnë procedurën për kontraktorin, shpresoj shumë që do të kemi një kontraktor serioz, dhe këtu nuk kemi OSHP, jenë procedurat më të thjeshta të prokurimit, dhe presim që vjeshta tjetë fillimi punimeve, pra shtatori të kemi në nëshkrimi dhe eventualisht fillimi tetori tjetë koha kur ne e fillojmë realizimin e punve në projektin e vushtrisë, në projektin e Mitrovicës, pjesën për e vushtrisë. Dhe kjo e ka afatin një vjeqarë, kjo është. Keq apo mirë, kjo është situata. Pra, mund të akuzome, të gjitha, kjo i jemi situata. Pra, në rrugën e Mitrovicës, kemi punu intenzivisht, kemi mëri në këtë pikë. Ka pas të lashet të shumëta, urej që të mos në dalin të lashet të reja, pjesë e shpronësimeve i kemi kry, të gjitha pjesë e detaljeve të projekteve, jemi marrë me të gjitha të edhe me rrëtullimit me ankesat e banorëve atje, dhe mendoj që i kemi përmbyllë, dhe jemi të gashëm që të vazhdojt me këtë projekt. Projekt tjetër, po ashtu me telashet shumë ta, e cili ka ma shumë se telashet se këto të tjera, është projekti nga Dolci në Gjakov. Projekti Dolci në Gjakov, jemi në fazën e realizimit të shpronësimeve tash, e laboratit. A dy ka problemet tjera teknike, janë ndërtimet që janë strukturat që janë nënkalimet e urat e kështu me rrët, të cilat nuk janë shpronësu,
Edhe ajo pjesë ashtu duhet të futet në proces të shpronësimit. Kanë dalë befasi të reja që janë është një gyp i usjellësit. Si është mundur që dalin befasi këtu, a bëhet një lloj studimi të fizibilitetit në këto çështje? Ka duhet të thash, na ka dalë që ka lënë një gyp i usjellës atje dhe me kërru Gjakovën, jemi duke shikuar mundësinë çysh mund të financohet nga ana e qeverisë në mënyrë që të mos kemi nevojë këtë gyp me ndru pas të kryjmë projektin, po të kryjmë me ko, por së do qoftë pjesa tjetër, shpronësime, këto të gjitha janë duke u kry, e kemi shfrytzu vitin 2022 për shpronësime, edhe pse kemi pas problemet me çmimet e me këto, me kontratat, kemi punu në shpronësime dhe kemi arrit shumë që projekteve që i kemi të akrym procedurat e shpronësimit, për të mos arrojmë që Ministria e ka trashëguar një borxh për 183 milion eurove, cilin borxh jemi duke e quajtur drejt. Zoti Aliu, në fakt apo e arsyetoni se gjatë vitit kaluar nuk është vrejt shumë dora e shtetit në investime infrastrukturore? A ka qenë kjo puna ku jeni fokusu? Se ka pas shumë kritika, në fakt kritika karshi qeveris, po i ruan 700 milion euro, po në format tila, në fakt. Jo, nuk ka pas. Problemi është që ka qenë kriza e cilë nga ka sjellë të lashët me operatorët. Deri sa është marrë vendimi, qysh do të zgjidhëm këtë problem, është sjellë ligja, do të bëjmë ligja, si do të paguen këto diferencat e çmimeve, ka qenë temë diskutimi në një situatë pa parashikushme dhe është me qysh ka u bojnë vendet tjera. Në fund e kemi sjellë ligjin, dhe jemi në, dhe kjo me njëherë, sa po sjellë ligjin, pavarësisht që... A i përfundoj pas të në gjykatë kushtetuese e ligjë? Nuk e di a ka përfundu kjo ligjë në gjykatë kushtetuese, por momentin që është aprovu ligjin, kanë fillu jenë hap edhe punët, tash jemi në fazë të... Më thëj, puna intenzive në fundin e vitit kalume e ka rikthy humbjen pjesërisht, jo plotësisht, rikthy humbjen e një pjesët madhët të stagnimit të vitit 2022. Qëfar ka shtë i sole këj ligjë, në fakt, që po përmendim, a ka ndo i kalkulim tek diferencat e... Ka, deri më tani nuk ka ndo një kërkesat shumëta, por jemi duke u përgatit kërkesat nga ona e kompanive. Dishka të aprovuar në fakt që ndryshën çmimet e projekteve nga fillim? Ta shpresim, për këto kontratat e reja, në çmimet e reja. Për ato që kanë qenë kontratat të trashëgume dhe që i ka përfshirë kjo faza inflacionit, jemi në trajtim të të një kryu komision të veçanta që i shqyrtojnë ato kërkesa. Ndërkohë, do të flasim sigurisht edhe për tema të tjera, do të mundohemi t'i prekim gjitha nga pak, është çështja e hekurudave, hekuruda me Shqipërinë. Do të vetëm të shtoj që te pjesa e infrastrukturës i kemi përpos të mirëmbajtja investive, shumica e kontratave në shkru, të mirëmbajtja investime në kam betë disa kontrata në SHP, të mirëmbajtja në përgjithi kam betë një kontrat në SHP. I kemi tash në prokurim e sipër sinjalistikën që është projekt shumë i rëndësishme në lotë, ku shtatë kanë bëjmë me sinjalistikën horizontale dhe vertikale, dy lotë tjera në përpahit elastike, dhe sa po të kemi në shkrimin e këtyre kontratave, do të kemi situatë krisisht të re në teren. U mendoj që tash jemi duke punu intenzivisht, vitin mungesat, problemet e vitit 2022 janë duke u rikuperu dhe besoj që kjo është situata. Nuk mund të bëjmë më tepër se për pjesën e edukagjinit, për posë që kemi fillu projekten e zgjerimit rrugës nga i Stogu, për posë që mund të bëjmë rrugën e PES, punojmë për pjesën e Gjakovës që thash, punojmë të ura e rëgovës. Lëvizjeve të rëgovës ka qenë kunder asoj idejës autostradës të Dugagjini. Po, pra, por i kemi në për, jo, nuk do të ketë autostradë, do të ketë zgjerim të rrugës. Rrugës, po. Do të kemi rindërtim të urës së rëgovës që jemi në fazë të projektet në derën gjysmën e këti vitit. Kërimi kërura kjo në Badovës. Te ura e Badovës që kemi e hapëm këtë bypassin dhe të dyja urat pra. Tri ura në fakt, edhe ura e Badovësit, edhe ura e Rogovës, edhe ura e Rakovinës, janë të trija urat, projekte të rëndësishme shumë, të cilat janë në fazë të përpilimit të... Do të ndërtojnë të reja, minister? Të reja, po. Tek ura e Rogovës ka pas diskutime, a mund të intervenohet drejt që të kryet sa ma shpejt, dhe të kemi intervenim dhe rehabilitim të soj, apo urë të re, besoj që jemi në fazë të zgjidhës së këti problemit, dhe shumë shpejt dhe të kemi prokurimet për këto
për to ura. Po kalojmë prej transportit rrugor. Një projekt tjetër po ashtu me rëndësi që presim janë tunelet. Kur ndodhen vërshimet në veri të vendit, kemi pas nga të rreshurat një rënim të dhejë dhe kështë mbyll një tunel. Po. Në ndërkohë që bypassin nuk ka mund të funksionalizohet, jemi duke shiku që të gjitha bypasset e tuneleve në vendin ton, në gjithë vendin ton, të bëjmë një projekt për realizimin e bypassëve tyre për situata emergjente. Kalojmë te hekurudhat prej transportit rrugor në atë hekurudhor, kur do të bashkohemi me Shqipërinë përmes linjës hekurudhore të funksionalizuar në këtë drejtim, ka qenë mbledhja e dy qeverive, nëse zgaboj sfumi kur edhe është diskutuar kjo çështje, ku jemi, është bërë një studim i fizibilitetit me sa kujtoj apo është në proces? Në bazë të trendeve ndërkombëtare sot, ku do në gjithë botën, është trend rikthimi i hekurudhave si transport i gjelbërt, karshi transportit. Këtu ndërlidhen dy ministrit që janë fuzionuar në një, në fakt, edhe mjedisit edhe infrastrukturës. Karshi transportit rrugor i cili prodhon ndotje. Po të shkoni rrugës autostradës, rrugës së kombit në për Shqipëri, në për autostradën i banim rrugëve dhe rrugën e kombit, ju do të vreni kamion pandërprej me kontener që transportojnë nga porti Durrësit në Kosovë ose nga Kosova drejt portit Durrës. 30% e mallit në portin e Durrësit është për Kosovën. Tash, në Porto Romano, Republika e Shqipërisë synon ta zhvilloj portin e Porto Romanos në port të mallrave, i cili ka ndikim jashtëzakonisht në të gjithë rajonin. Po. Por do të jetë themi një dritare, një derë e komplet rajonit dhe ne duam që Prishtina të jetë pika shpërndarjes të gjithë mallrave që vijnë nga përmes hekurudhës. Kjo hekurudhë, përpos portit, Republika e Shqipërisë synon të modernizoj hekurudhën nga Vora deri në Hanën e Hotit që qënë në Podgorice që e lidhë edhe portin e Tivarit. Të dyja portet, edhe Tivarit, Shkodra do të mund të ishte potencialisht pika ku mund të mallrat nga të dyja këto portet të shkojnë mbi dhe pasaj të vinë në Gjakov, e nga Gjakova pasaj në Prishtinë, prej ku, përmes hekurudhës që është në rehabilitim e sipër, në modernizim e sipër drejt Mitrovicës që shkojnë drejt Evropës, në hekurudhën që është pashtu në rehabilitim e sipër të shkojnë drejt Shkupit, në të ardhën pasaj pas kësaj mund të realizojmë hekurudhën që qënë në Merdare, respektivisht Nish dhe Sofje, e që nënkupton lidhjen me lindjen, që realisht Prishtinën e këthen në një pikë, në një hap të rëndësishëm të shpërndarjes në mallrave. Me gjithat, hapi parë është lidhja me Durrësin dhe Porto Romano. Pa u bo lidhja me Durrësin të hekurudhat tona, të brendshme. Shka fund analiza dritash, ministrë? Deri më tani e presim të bëhet, të dalë studimi fizibilitetit, po për ndryshe në analizat që kemi bo ne, në rrugët që shkurtohen, pra edhe për portin e Tivarit, edhe për portin e Durrësit, kjo rrugë do tjetë e përshtashme sepse Tivari e lidhë Sofjan dhe Shkupin njerëzë akoni shumë shpejt. Për Durrësin, qoftë në drejtim të Veriut, drejtim të Evropës, qoftë në drejtim të lindjes, për me Sofjës janë rrugët më të afërta dhe më të shpejta, natyrisht, për Shkup do të kenë linjen prap, është gati në të njëjtën pik arrinë nga Durrësin në Shkup, qoftë për mes koridorit 8, qoftë për mes kësaj linje e kërullodhe që po e përmendim, presim për rezultatën e fizibilitetit, na tregoj kësa ka do tjetë gjurma, a do tjetë nga Miloti e Prizreni, apo do tjetë nga Gjakova, respektivisht Mjeda, shoti Mjeda, në Shkodër, deri në Rakovin, Gjakov, aty ku do të lidhën, pra të kaloj në Gjakov. Fakt, me sa kujtoj edhe procesi i Berlinit, është zëtuar që do të investojnë këtë pjesë, ose nëse... Fizibilit, për këtë kemi pas takimin në Bashkimin Evropian, në Bruxelles. Po. Së është interesu dhe Europian kjo? Takime me komisionerin e Dijinir atje, ku i kemi prezentu projektin, dhe jemi në fazën që të realizohet vizibilitetet që ta prezentum të afusim në ato core network, në projektet core network, që pastaj të marrëm dhe finansa nga bashkimi Europian. Natyrisht, kjo është një rrugë, por duhet shikojmë edhe mundësit të tjera të realizimit të këti projekti, kjo mbetet ashtë tek politika e finansa si do të realizohet qeveria Kosovës. Po përndyshe, në aspekt në zhvillimit ekonomik, e ndronë komplet botkuptimin e mënyrës së qasës karshi zhvillimit ekonomik të qëndrushëm në vendin tonë. E kemi bo strategjin e multimodalitetit, që nënkupton lidhën e transportit detar,
përmes Durrësit, aty hekurudhor, toksor, hekurudhor dhe rrugor dhe aty ajror, që nuk kupton terminal doganor në aeroportin e Prishtinës, që nuk kupton portin e thot në afërsi të Fushë-Kosovës apo Obiliqit, që nuk kupton port këtë far terminal në ri të udhëtarëve në Fushë-Kosovë, e që i bie të jetë udhkryq edhe i rrugëve automobilistike, po edhe i udhkryq i linjave hekurudhore, e që do ta lidhën gjithë rajonin. Pra, me gjithatë komplet kjo lidhje duke të marrë jo vetëm një mandat, se është projekt gozhej madhë. Pa tjetër, pa tjetër. Pra, gjithë kjo lidhje hekurudhore përcilët me gjitha këto terminale që duhet përcilët, dhe në veçanti me sistemin e interoperabilitetit, që në kupton modernizim dhe teknologji të re të menaxhimit të transportit hekurudhor. Po flasim tash, kjo është për pjesën e hekurudhës, dhe në kuadrët të strategjisë multimodalitetit është edhe pjesa e hekurudhave e këtu në koridore vajerore. Këtu deshta dalë, minister, në fakt, po du me e bani pyetje direkt, pre aeroportit Adem Jashari në Prishtinë, është mësë shtrejti të uthohë drejt vendeve të Evropës, e dim diaspora, në fakt edhe ndërpikat kyqe të fitorës së lëvizjes vetëvendosje ka qenë diaspora. Letësim më të madhë, se sa lirimi biletave në këtë drejtim, nuk ka, në konsideroj që nuk ka, në fakt, si hapi parë. Po, a mund bëjë shteti diçka në këtë pikë? Përsa e përket anës si ministri, që ka mund të bëjmë? Ne nuk mund të ndikojmë të këshmimet e biletave, pos të kryojmë mund shteti të negociojë me shtetet, sikur që shumë përshamu në vizere, këto lopërst kompanit dhe cilat mund të vinë Kosovë dhe të kryojnë, të kryojnë vimtari dhe të kryojnë linjë mundësi të reja. Përse për këtë aspektit teknik, pista e re, me sistemin e ri të menajimit të, me pajisit e reja që i kemi të navigimit, pasaj me pajisit që kemi metrologjike dhe këto të radarve, kemi arrit që në nivel të rajonit ta kemi shërbimin më të lartë. Dhe kjo nënkupton që në qëfar do loj kushte metrologjike, do të mund të kemi aterime që shpesher në aeroportet fëqinje, kur nuk ka kushtet mirë atmosferike, vine aterojnë në aeroport në Prishtinës. Kjo është një arritje e madhe. Kjo ka kriju mundësit e hapjes rrugve me Shqipërinë. Dhe kjo nëj ka kriju mundësit tash që me malin e zi të bëjmë marveshën për koridoret me malin e zi. Qëka i bjenë kjo marveshë konkretisht me sharute një qytetanë faktë për koridorë? Kjo marveshë është aerorë. Aeroplanit cili vijen nga Vjena, deri më tani, është dashtë të kalëjnë në për malzi, në për hapsirën e lartë aerorët malzi, kemi hapsirën e lartë, hapsirën e ullët aerore, në për hapsirën e lartë aerorët të malzi, të futët në për Shqipëri dhe në Macedoni, e pasaj të futët në Kosovë. Tash, do të kemi mundësin, që me implementimin e marveshës që jemi duke punu tash ekipet, që aeroplanit drejt për drejt futët nga malzi, në për hapsirën e ullët aerore, drejt për drejt në Kosovë, e që do të nënkuptonte shkurtimin nga linja fillesore për pothuaj gjysëmore rrugë, që është edhe shpenzim shumë pak, po edhe kohë edhe është kohë shumë pak. Kjo është një marveshje, për posë që ka ndikim në aspektin teknik, e ka një marveshje transishme në aspektin politik që ne kemi arrit me e realizu me malin e zi, e cilë nuk është mendu se do të mund të realizohet, por ka pas një këmgullje, po flasë edhe nga menaxhimenti i Agjensisë Shërbimit Navigimit Ajror, cilët kanë qenë insistus pas taj AC-ja e departmenti në ministri, që të fillojmë sa më shpejt drejtësoj marveshë, kanë punu intenzivisht në këtë pu, kanë majtë komunikim të vazhdushëm me autoritetet e malit zi, ne si ministri pashë me dy zëvendës kryeministrat, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi dhe zëvendës kryeministri i malit të zi, zoti Ervin Ibrahimovic, me cilët e ku pasë ministrat të linjës, i cili ka shprej një gatishmërit madhe, ka punu shumë në këtë, kemi arrit me realizu marveshën. Njemi taku pra me ministrin e malit zi disa herë për këtë qështje. Ekipet dhe risa kemi realizu, edhe me, dhe kemi qenë bashkë me zëvendësku ministrin Besnik Bislimi, kemi realizu këtë marveshë, e cila pasaj në shumë nga dy kryeministrat. Të qështje e bileta, u thotë që nuk mund bëjt qeveria më shumë diqka? Të qështje e biletave, prej pikëvështimit ta në stonë si ministri, ne nuk mund të ndërhym në kuptimin e qmimit të tyre. Ne mund të kryojmë kushte që ato të teknikisht të realizohet. Kjo është funksionimin e tregut lirë me gjitha të... Pra kemi shkurtur rrugët, po punojmë në shkurtimin e rrugëve.
Që mund të shpije në shkurtimin e çmimit. Pa tjetër që shpije drejt shkurtimit e çmimit. Çështje tjetër, minister, është dhe ngrohja qëndrore solare në SRO. Këtë, më keni punu shumë këtë drejtim, çfarë rezultati jep qytetarve kjo? Ngroja qëndrore solare është një ndër projektet i cili është tash realizohet nga ngrohtoria nga sistemi ngrohjes, shërbimi ngrohjes së Prishtinës, termokosin në këtë rast, ku Ministria e Ekonomisë ka qenë pastaj e përfshirë. Pjesën e punës që kemi pasur është një pjesë të madhe projekteve transishme që kanë të bëjnë me mbeturinat, me menaxhimin e ujrave. E kështu me radhë vjen projekte të kompanive regionale, e kompanive lokale, e kompanive qendrore, të cilat janë në kuadrin e Ministrisë së Ekonomisë, por si politika bin tek ne. Pra një pjesë e punës bëhet tek ne, pastaj finalizimi i tyre bëhet në Ministrinë e Ekonomisë. Ne i bëjmë strategjitë e projektit e kështu me radhë. Por finalizimi bëhet atje. Dhe në këtë aspekt ne kemi punu me komunën e Obiliqit, bashkë me KFW, për realizimin e këtij projekti, që është projekt i rëndësishëm që do të ndikojë në uljen e pikut të rëndësishëm të shpenzimit të energjisë, i cili është projekt inovativ e që do të ndikojë që komuna e Prishtinës të shtohet potenciali për ngroje qendrore. Kemi projekte të tjera që synojmë të realizojmë e që ta zëmjën në projektet e trajtimit të ujrave të zeza, trajtimit të mbeturinave, të riciklimit, e cilat janë mjaftë projekte ambicioze që është presoj që t'i arrim. Projektet e paneleve solare, në fakt edhe këto përna interesojnë si një investimi së ardhmes, ku qëndrojmë, so projekte i kini trashegun këtë pjesë, ka pasë në fakt, si me thonë, promovim të kësaj pjese, por konkretisht, ku jemi minister me këto, qka mund bëhet në Kosovë më shumë, a mund të lejon më shumë, si themi, plantacione me panele solare? Po, si ministri jemi marë shumë në këtë aspekt, përshak se një ndër prioritetet që e qeverisët, është ta tranzicionin nga energjia e qymyrit në energjin e ripërtrishme. Po. Për mu, për i përvështimit të ministrisë sonë, që më shumë shprejtë, është prioriteti, që në pretë është prioriteti ujrave, që jemi duke punu intenzivisht në digat dhe në rezervarët e ujën, në mirrit kapacitetet, me dyfishu kapacitetet tonë që i kemi. Por aktualisht jemi duke marrë me energjin, dhe si ministri që a kemi bo, kemi punu në identifikimin e lokacioneve, potencialeve që i kemi, solare dhe të erës, potencialit ujore i kemi të vogla, ne i kemi pak uj. Ne i kemi pak uj dhe ngroja globale kamen andiku te për keq, me zemën për andikon mas te përmi, dhe ne kamen andiku duke na prit thatsira në dharmën dhe vërshime të vazhdushme në dekadat që do në vinë. Dhe duhet sa ma shpejt me urgjens të punojmë në adaptim të ndryshime klimatike që nënguptan projekte të ujitjes, projekte të rezervarve të ujtë cilë të menagjojnë vërshime që jënë projekte me kostot mla, e Kosova është e hendikepume sepse nuk kemi qasje në fondet e kombeve të bashkume. Jemi duke lobu shumë në këtë aspekt, kemi përmes qeverisë Gjermane, kemi marë pjesë në COP27, kemi lëbu, kemi pasë në bitë 30 takime bilaterale duke ngritë këtë qështje, si vjetë do të marim pra pjesë, jemi ftu regullisht nga Ministria e Jashtme Gjermane, zonja Berbok, e cila në kanë dihmu shumë si vend në këtë pikë, dhe kjo bashkë me projekten e tranzicionet drejt energjisë të ripërtrishme, jënë dy projekte të rëndësishme në vendin tonë. Tash, që kemi do bo, i kemi identifiku potencialet solare dhe potencialet me erë, jemi duke punu në procedurat, lehtësimin e procedurave për aplikim për energjisë të ripërtrishme, jemi duke punu që të mos ketë nevoj për me kërku leje ndërtimore kur një qytetar donë me vendos panelet solare edhe të mos ketë nevoj me kërku pëlqim nga komuna deri në 7 kW, jemi duke i identifiku potencialit në të gjithë vendin e kulmeve. Pra, njëherë kemi identifiku në zonat rurale, pra terenin këtë, dhe kemi identifiku pronat, jo pronat bujtësore nga kategoria 1 deri në 4, pronat tjera, të cilat janë pronësi të shtetit, dhe të cilat kanë potencial solar, i kemi identifiku pikat që kanë potencialit të energjisë me erë, këto harta ja kemi dhonë edhe ministrisë edhe komunave dhe i fusim në plan hapsinur të Kosovës, e që janë, si me thonë, baza e zhvillimeve në këtë fushë, tash jemi në pjesën urbane, pro të gjitha lagjet, përmes aerofotografimit që presim të abojmë këtë vit me agjensionin kadastral,
është pjesë e projektit brenda agjencionit katastral aerofotografimi, me një rezolucion të lartë, i cili do të jetë i duhuri për projektin e identifikimit të potencialeve solare brenda zonave urbane. Po. Bashkë me izolimet, me projektet e eficiencës që jemi duke i zhvillu, që janë normat e performancës në ndërtesa, dhe këto që thash, që më të me pas nevoj me kërku leje, të veçan, po të hynë në pjesë të punve ndërtimore, për cilat nuk kërkohet leja ndërtimore, po. Për shkak se kemi ndërtime ilegale shumë, të mund të krijojmë lehtësira që qytetarët tanë, për pas të mos ke nevoj për procedura shtesë për izolimet, cilat do të subvencionohen tash edhe nga Ministria e Ekonomisë, për pajisjet e reja që do të instalon dhe po ashtu për vendos në potencialin e solar. Ministër, edhe një çështje tjetër në fakt në domenin që në dikasterin që udhëheqni është edhe çështja e ndërtimit në fakt. Keni premtu edhe banim social, keni premtu edhe banesa të arkivet e reja, në fakt nuk është se kemi pa veprim, tash kanë kalu 2 vjet e gjys. Ku është kjo çështje? Banimi social edhe banimi përballueshëm është një projekti prioritar i ministrisë tonë, në cilën jemi duke punu dhe kemi marrë grantin prej 2 milion euro, dhe sa po në është aprovu kredia prej 25 milion euro nga EIB. Kemi qenë në negocim të vazhdushëm deri tash, jemi duke punu në ligj për banimin e përballueshëm, kemi dy, banim social dhe banim të përballueshëm. Banimi përballueshëm në kupton banesat të cilat blihen, ose për 99 vjetë, vartash si do të apërcaktoj ligji këtë qështje, për punëtor të administratës, punëtor të cilë punojnë edhe në kompanit private. Dhe qiftet e reja të cilat nuk mund të sigurojnë me rrogën e vetë një banesë. Të mund të i blenë banesat dhe po ashtu është fondi i ndërtimeve sociale. Dhe vite e gjysë në fakt, minister, a ishte pak e pamenduar si premtim apo ku mbeti qështja? Po tash kjo i merë, është jemi duke negocu me komunat për identifikim lokacioneve. Pra jemi në Komuna e Pejës ka identifiku lokacion, Komuna Drenas ka identifiku lokacion, Komuna e Gjilante ka identifiku lokacion e vetë. Presim edhe nga komunat tjera me Prishtinën jemi në negocim të vazhdushëm për me identifiku lokacionet dhe të fillojmë sa ma shpejt ndërtimin e tëne. Pra, pjesë të mosarojmë pjesa përgaditore, pjesa e sigurimit të fondeve, pjesa e legislacionit, është pjesa, si këmë thonë, një ndërtesës të jabon punët në tokë, e pasaj deri sa delmi tokë merkoha jo. Pra, është pjesa cila punohet në... Kur do të ndalim banesat e para, këto sociale edhe me... Mu mund të them që, këtë vit do të fillojmë gurtemelet. Gurtemelet këtë vit. Besoj, po pres për shkakut që me komunën e Drenasit spari, që jemi më afër dhe me komunën e Pejës, të fillojmë procedurat e vartë dhe prej du të kemi du të ta miratohet kredia dhe në kuvend. Pra një hapje rëndësishmë është kuvendi e obligës kësosës të ratifikohet marrëveshje, në pranohet kredia për këtë qështje. Keni probleme aty edhe për kundër që jeni shumisa vetë në fakt që keni arritur 51% në zëtë jalio. Pra, ligjin jemi duke punu në ligj, që mendoj që në qëshor e përfundojmë draftin, por kjo nuk na pengon që ne të identifikojmë lokacionet, të fillojmë edhe të kësaj përse përket banimit social kemi hapsirë, që të punojmë të banimi social, tek banimi përballueshëm është një procedurë. A kanë ndryshu ato shifra që i përmendshit në fushat në raport me këto, si kanë qenë 150 për 50, ose në fakt mund të mos jem korrekt në këtë citim? Tash, kjo nuk është pjesë e premtimit të ministrisë tonë. U mund të them që në aspektin teknik, realizimin e aspektit kornizës ligjore në një, identifikimin lokacioneve, përgaditjen e projekteve, të mbikëqyrës e tëne, marveshit me komunat, se si do të realizohen, ato jemi duke kry me hapë të shpejt, edhe përshkon dhe i të punësoj. Qka kemi rëzik, cilat janë dy problemet, të cilat mund të nashfaqen, rrugës është problemi i ligjit, që duhet të miratohet, edhe problemi i kredis, e cilat do të na e mundësoj pasaj realizimin e këtyne projekteve. Po përndryshe, gjithë shka tjetër, është duke shku me trendin e vetë normal, edhe jemi duke ne mund të ngutemi, po nuk arrinë më u krysë, sepse është faktorët e tjerë të cilë na e përcaktojnë realizimin e këti projekte. Minister, po përkallojnë... Po përkallojnë projekte serios dhe shumë i rëndësishë... Pak të qështja e pjesës veriore të vendit, atje sot dy kryetarë u betuan, morën pozitën, ndërko është edhe
kryetari tjetër që ka marrë betimin tjetër, në fakt po kompletohet kjo betimi i kryetarëve që është një ceremonialitet, edhe pse nuk po bëhet në objektet e komunave atje. Cila është përkraja që do ta ketë ose cilat janë planet e ministrisë tuaj për pjesën e veriore për këto katër komuna, shton shpesh herë që derdhen parat edhe nga Serbia, po që shkojnë kryesisht në financimin e strukturave paralele, duket sikur mungon atje infrastruktura, pse jemi në këtë stad kështu, a ka jemi plane konkrete? Kemi progres në raport me të shkuarën. Jemi larg nga ajo që dëshirojmë. Cili o progresi në raport me shkuarën, ministri? Në raport me të shkuarën, du të them që ministria jonë ka realizu projektet infrastrukturore atje. Dhe paralizujmë projektet infrastrukturore, po bëjmë e shpunësime. Këto projektet infrastrukturore kanë ndiku edhe në jetën e banorëve atje, kanë ndiku edhe në aspektin sigurisë sa ishte koha e barikadave. Por du të përkujtoj që falë projekteve infrastrukturore që kemi ndërtu në komunën e Zubin Potokut, sot ka qarkullim më të lirshëm dhe më të mirë pikat arrishme në zona më të thella, du të përkujtoj që duke falë pozicionin e këtine katër kryetarëve. Na kemi pasë për gjatë gjithë soj kohë patrullimet e rregullta të ujmanit e kështu me radhë. Duke parë pozicionimin, në fakt, erdhen u kontestua shumë forma se si u zgjodhen këta kryetarë të rinj. Po ne a do duhet të ishte një vëmendje më madhe në këtë pjesë edhe e dikasterit tuaj? Dikasteri të bindet ata qytetarë se u pa që vazhdojnë të jenë të instrumentalizuar. Dikasteri nga ana e ministrisë ne do të kemi mundësinë që përmes kryetarëve të komunave, s'po ku të fillojmë të realizojmë projekte që kanë të bëjnë drejt për drejt me jetën e qytetarëve atje. Kemi pas në një farë mënyrë bllokim. Por, që kanë apërët? Pjesa e planifikimit, pjesa e kadastrit, pjesa ndërtimeve infrastrukturore të cilat do të kenë drejt për drejt ndikim të jetën në jetën e qytetarëve atje. Ne jemi shumë të gatshëm dhe të vullnetshëm që të realizojmë projekte të infrastrukturës. Po mund të shtyni këto projekte me këta kryetarë? Po shpresoj që po, po shpresoj që po. Natyrisht, të dënim që në zgjedhje të merrin pjesë të gjithë qytetarët. Situatën që kemi sot është që duhet të mos kemi zbrastirë institucionet, duhet të kemi vazhdimësi. Natyrisht për çështje sigurie këta janë detyruar mbase të bëjnë betimet jo në ndërtesa, sikur që të rastit të kryetarit komunës së Mitrovicës. Por kjo është situata, gjendja sigurisë është kjo, ka qenë edhe më keq. Ka pas kërcim të vazhdueshëm që kanë mëlçuar institucionet. Tashu nuk bëdu të hy në pjesën që s'ka të bëj me fushën time. E bon atë, e realizuar në fundat kërcënim të vazhdueshëm që kanë pas. Tashu duhet punohet konkretisht në teren atje që të kthehet normaliteti, të kërkohet nga qytetarët e veriut që të marrin pjesë në zgjedhje, të marrin pjesë në jetën institucionale, të regjistrojnë targat, t'i ofrohet gatishmëria bashkëpunimit. Pra sikur për janë sonë se ministri jemi të gatshëm që të bëjmë projektet cilat jetë të ndikojnë drejt për drejt në jetën e tyre. Neve nuk mund të mos na hynë në punë ato ide tjera cilat kanë bëjnë me ministri tjera, po për janë sonë qytetarët e caktumë të fshatat e caktumë do të kenë nevoj për projektet infrastrukturore që ne do të jemi të gatshëm që me kryetarët e komunave të bëjmë marveshje memorandume të bashkëpunimit dhe të financojmë e të realizojmë projektet infrastrukturore për to. Pra këtë aspekt ne mund të premtojmë. Sepse po e bëjmë, i kemi mbi 30 memorandume në vitin e kaluar me komunat, jemi duke bërë vazhdimisht me kryetarët e komunave memorandume të reja për projektet të cilat ata i kanë. Nëse kam projekt, e realizojmë, qysh kemi realizu me komunat këtu, me knasim atë madhë do të bëjmë edhe projektet në pjesën e veriut. Në pjesën e veriut u përmend edhe hapja e urës. Kështu ligjëresht mund të konsiderohet që çështje lokale ndoshta, po e dim që është çështje ndihshme dhe do të trajtim politik në këtë pjesë. Besoni që do të mund të hapej ura për qërkullimin edhe të automjeteve si që ka funksionuar në të kaluarën para atyne barikadimeve, fillimisht parki paqës, ose blokim, ose format ndryshme që ndonën në të kalumen. Këtu e në qështje që i përkasin qeverisë, kjo ministrisë, ministrisë së punëve të brendshme, përse përket levizë shmërisë, si ministri i mbështesim dhe i përkrahim zhblokimet dhe mundësi të levizës lirë kuda. Dhe jemi të gatshëm që të bëjmë pjesën tonë të punës, që të kemi sa ma shumë lirit levizës gjithandej. Ashtu që kemi bo dhe eritash, dhe mon
jemi duke pas projekte tjera, cila do të ndihmojnë lëvizshmërinë në pjesën veriore, që qytetarët të veriu të vinë me lehtësi në pjesën jugore, që nga pjesa jugore të shkojë me lehtësi në ato pjesë, që ata qytetarë sa më shpejt të inkuadrohen në jetën politike normale të në veri. Nga ana e ministrisë, prej aspektit nga pikëvështrimi mjediset, jemi të gatshëm të inicojmë projekte mjedisore, jemi të gatshëm të inicojmë projekte infrastrukturore që kanë bënë me transport, me lëvizshmërinë, pashtu në fushën e planifikimit të ndërtimit, që ajo pjesë të planifikohet si duhet, të ketë planifikim hapsinor, përputhje me ligjet e vendit tonë, dhe të kemi zhvillim të qëndrueshëm. Pa planifikim s'mund të ketë zhvillim të qëndrueshëm. Ministër, për qenë korrekt edhe me juve, gjatë kohëve në fakt në të kaluarën, kemi pas edhe në disa raste akuza ka drejt jush, po flasim për luginën e Preshevës. Është kryetari i Preshevës, zoti Shqiprim Arifi, që përmend emrin e juaj në shumë raste, përmend ju fajson në fakt për pjesën e ndarjes politike atje që kanë duke ndërlidh, pastaj edhe me fondet që kanë ndarë qeveria e Kosovës, akuzon, kanë ngritë edhe kallëzim penal në prokurorinë speciale në Prishtinë për këtë rast. Thjesht po du me ditë këtë çështje, një përgjigje për zotin Arifi, për qenë korrekt edhe se në këtë studie ka folur. Përsa i përket fondit, unë nuk kam të bëj fare me atë fond, është çështje e qeverisë, asçi kompetencë. Po përmend thotë janë kriju organizata në fakt OJC të ndryshme. Shqipërimi është kështu, e ka atë mënyrën e komunikimit të tij, tu ka huzu, duke bë në spektakël, është mënyra e tij çysh komunikon. Pra, përsa i përket pjesës së së fondit që është do, e kemi mbështetë normalisht. Po, unë e kom përshëndetë. Se ka një lloj shkutje të raporteve me qeverisë dhe asaj duke njohur mirë edhe luginën ju në fakt. Pse funksionon kështu kjo raport jo fort mirë në raport me Preshevën më decidivisht? Nuk ka absolutisht asnjë pengesë. Çfarë do lloj projekti që do të mund të jenë mekanizmat përmes atij fondi që do të mund të realizojnë. Mënyra që është tash flet Shqipërimi, unë s'kam qëme, unë s'muj me... Aja akuzon, thëtë, se njerë shtafërt me... Ata akuzon edhe brenda për brenda shumë, tash, unë nuk mund të hyjë asë në komente fare, sepse qëfar të loj komente em, aty mund të ndikoj diçka. E imja ka qenë, qëka mund të ndihmoj atje? Pra, ga dishmërin që mund të ndihmoj nga ona qeverisë tonë, e ministrisë tonë, po, janë ministri tjera, cilat kanë shprej ga dishmërin të shkojnë të ndihmojnë, është fondi që është nda nga qeveria që ka të bëjë atyë, mënyrën se si menagjot nuk ka të bëjë farë me ministrin tonë asme mua, përshu që nuk i di holësit e asoj mënyrës, se si e nda ato, urej që të ketë qëtësi ndërmjet spektrit politik atje, të ketë marveshje dhe bashkëpunim, nuk e shë, një sikur për parët. Mos harrojmë që spektrit politik i Preshevës, Bajnos të Medvegjës i ka përcaktu politikat e Kosovës karshitënë, pra reciprocitetin me Sërbinë në vitin 2006, këshiltarët e të trija kuvendeve komunali e në mledhë dhe i kanë përcaktu kërkesat e qarta që kanë të bëjnë me shqiptarët e Preshevës, Bajnos të Medvegjës, duke e përfshi, duke i bazu në reciprocitet. Për neve, aso kohë, si levizjeve të vendose, ka qenë kartë bazë që na e kemi mbështetë dhe e kemi shty tutje. Më zëthat, në këtë fazë, nuk është që në marveshjet të fundit, zëtë Aliu, nuk është që përmenë që është e reciprocitetit. Kur ka pas unitet, unë vetëm du që përkujtaj që në të gjitha diskutimet me Sërbinë, çështja e Preshevës, Bujanovës e Medvegjës është ngritë në nivelin më të lartë se që ka qenë ndonjëherë. Po, nuk është në asë letrat e 27 shkurtit, asë në ohër, zëtë Aliu. Urej që kjo të shtyhet para, pra në këtë pik jam me qytetarët e Preshevës, Bujanovës e Medvegjës, nuk mendoj që në qeverinë tonë, ose në zyrën e kryeministrit ka pas ndonjëherë mbështetje më të madhe për qytetarët e Preshevës, Bujanovës e Medvegjës se sa tash në qeverinë Kurti. Për këtë jam shumë i lumtur, do të them drejtë, sepse unë kam origjinën nga ajo anë dhe dua që për herë kur vjen pyetje Preshevës, pra është rast i ndijshëm për ju, është rast i ndijshëm dhe reagoj një sigurisht për pjesërinë, por nuk kur flasim për shqiptarët e Malit Zi, për shqiptarët e Malit kudo që ka diskriminim, e kemi për detyrë të reagojmë, edhe si
si levizjeve të vendosë që, që, që kemi qenë. Dy qështje për fund, jemi krejt në fund, fakt është qështja e akt akuzës për keqë përdorim të detyre zyrtare se ishtë drejtor, në, drejtor i urbanizmit në Komunën e Prishtinës, që farë ka ndodhë me këto? Ku, ku është kjo Bërth, qështje? Ajo është kry, është mbyllë, është mbyllë mbyll, si, mbyll, si qështje, të mos harrojmë që, që atë kohë sa kam qenë drejtor në urbanizëm, ka pas shumë leje të, të lëshuara nga drejtoria dhe ka pas ankesat vazhdueshme. Herë pala, herë fqiu, për të njëjtën ka pas raste që për të njëjtën objekt, edhe ai që ka apliku për leje ka bo kallëzim ose pa di sepse ka kërku diçka më tepër, ose fqiu për atë sa i është dhënë leja që ka qenë me plan. Pra aty janë planet e cilat i miraton kuvendi komunal dhe drejtoria përkatëse e urbanizmit du të zbatoj. Unë se drejtori urbanizmit nuk ka mund të dalë për te planeve cilat janë para paty. Në këtë rast ka pas kërkes për leje ndërtimore për shtëpi në lokacionin ku plani hapsinor, plani regulativ i, i zonës i miratum në kuvendin komunal ka para pa shkollë. Së mund me adhon lejën e shpiz aty. Pse se ja kom adhon lejën e shpiz, ka shku ka bo pa ditash. Edhe ata e ngrizim, pse se ja ke adhon të lejën e shpiz. Po së mund me adhon sepse të parashit shkollë. Kjo ka qenë qështje. Dërko, dhe të është osë qaru kjo qështje. Në fund është është në bjullë të rast. Dhe fundit është taj ato pretendimet e vidit kaluar, incizimet, përgjimet që ndërlidheshin me Florent Ramçajn. Këtë rast, a ka ndoj veprim konkret, ju vazhdoni ti, keni thënë atëherë në reagimin tuaj se i besoni edhe vazhdoni të bashkunoni me këtë pjesë. Florentina? Po. Po të jasë Florentis përmenet, asë unë, në dëmon, a i farë pretendimi që, që u përmenë, në fillimisht, atër që u patë bua, a i farë historia që u bonde për, në përmedia, doli këtë si diçka tjetër. Thonë, doli e para një incizim jo serios, që nuk ka të bëj, nuk ka të bëj asme Florentin, asë me mu, drejt për drejt, dhe po të kishte diçka konkrete, natyre që të të pasohi, me jam i bindur që organet e shtetit, në këtë rast të etuzis, do të prezidon në matutje. Pa. Ka pasku që serios. Zotë Aliu, sigurisht kemi shumë çështje për diskutu, po kjo ishte e koha për këndin e debatit sonte, faleminderit që ishit prezent. Ankesat për herë do t'jenë aty, dhe jon është të përgjigjemi. Do të ketë ankesa lloj-llojshme dhe shqetësime të lloj-llojshme. Po duhet ta dim që kemi një mal me punë, të cilat po përpiqemi me zgjidhje një nga një. Atër, nuk mund të zgjidhim pa njerëz. Shumë studio do të jetë e hapur kurdo që do të keni mundësi dhe çështje për të sqaruar, jeni të mirëpritur këtu. Faleminderit shumë. Dhe me kënaqësi do të marr pjesë. Pra shikues të nderuar, kjo ishte intervista që patëm me ministrin e mjedisit dhe planifikimit hapsinor e infrastrukturës zotin Liborna Liu, sigurisht ne këtu e mbyllim këndin e debatit për sonte dhe për këtë javë, do të rishihemi të martën dhe deri atëherë vazhdoni të qëndroni me TVN. Natën e mirë.